E vetmja këngë që më përfaqëson më së miri është ajo që publiku e ka dëgjuar nga Aleksandër Gjoka, po në fakt ka qenë Myfarete Laze, që thoshte erdha prapë te ky prag i dashur, ku çdo gjë me zë të ngrohtë më thotë mirë se vjen. Sa bukur. Se kemi, o Çela ma gjej pak të Dhe çdo zemër portat m'i mban hapur. Se gjen dot, jo. Sa bukur. Vendlindje që në krahë më ke mbajtur. Do ta e vazhdoj unë po deshe. Vazhdo, e, shumë po, bukur. Vazhdo po. Shif nga kamera, mos ndro planet, të lutem. Po. Është, jo, ndjesia është e tillë vërtet. Është e tillë ndjesia. Filloi një nga fillimi. Është ajo që thotë erdha prapë te ky prag i dashur, ku çdo gjë me zë të ngrohtë më thotë, mirë se vjen. Dhe çdo zemër portat m'i mban hapur, vendlindje që në krahë më ke mbajtur, mua birin tënd me mall më pret dhe më përcjell. Dhe pastaj vazhdon tek t'i njoha unë nënë atë, pa, do, do ndrojnë telefonin atë televizorin njerëzit, se unë s'di të këndoj. Jo, deri këtu, po. Deri këtu kaq, kështu, në për të. Ne në gazetari themi kështu, që nuk është lajm kur qeni kafshon njeriun, po kur njeriu kafshon qenin. U gjet, po, jemi fort. Ku gjithçka me zë të ngrohtë më thotë Mirë se vjen Dhe çdo zemër portat m'i mban hapur Vendlindje që në krahë m'ke mbajtur Kjo është. Pak më fort, s'ka më fort? E unë ta pita ma pastaj, se hyra si altu, s'ka lëzë, për një sekund, një sekund, atëre, zej. Ma dhe qove ti të parë fjalë Okej, në rregull.